shejtani tash, mos ta kupton dikush që i shkon atij që është duke që fal namazin pesë vaktet, edhe i thot mohoje Allahun. Jo, domethënë, shejtani është më i mençëm se me i ra kaq shkurt. Mirëpo, domethënë ai përdor distancë, përdor distanca dhe më të larta, edhe i përdor përshkallëzimin, hapat derisa të bjen te kjo pikë. Një herë, po. Fillon me ja randu namazin për shembull, edhe e bën namazin pak si të randum, pastaj fillon me rrallu namazin, pastaj fillon është edhe me lon krejt namazin, edhe i thotë kurgjë s'u bë. Domethënë si dje që je fal, si sot që fal, nuk falesh, ma më prapë i njëjti je, e njëjta punë po të njeri je. Qaj njeri i njëjti je. Domethënë s'ka ndryshu diçka. Mirë. Kadal kadale derisa t'i hjek shejtani të gjitha vlerat hyjnore edhe mësimet hyjnore që i ka kë person, një nga një nga një, derisa në fund edhe ti thot, a vëshë shumica e botës nuk besojnë besim drejt, që po thotë është besimi drejt. Pastaj një pjesë e madhe s'besojnë fare hiç, edhe ata i kanë punët më mirë, edhe kanë të mira materiale, kanë një jetë më komode, kanë afirmitet, kanë pozita, kanë këto, edhe s'po bëhet kurrgjë, domethënë nuk po hakmirret Zoti, që ju po i thoni Zot, edhe kështu derisa ta bjen deri te me nxjerr prej fesë. Nëse nuk e arrin këto, pastaj përdor ai kurtha tjera, që domethënë me zbe, me zbe atë elanin edhe energjinë për me punu mirë, edhe me bë vepra të mira. Pastaj me angazhu me vepra që janë më pak të dobishme se sa me vepra që janë më shumë të dobishme. Po gjithashtu kjo nëse s'mundet me nal hiç. Po. Mirë po dikan e lën ndoshta me u angazhu me punë të mira, mirë po pastaj ja prish nijetin. Ç'është? Ja prish nijetin edhe ja largon sinqeritetin, edhe puna e tij pa sinqeritet ja pastaj është e barabartë. Vetëpëlqimin, se i pëlqen vetvetja. Ajo që njihet si uxhb, domethënë mahnitet pas veprës së tij. Çka jam tu bo une? Çka jam tu bo une? Une, domethënë, ku janë shokët e mi krejt, unë shkoj në xhami, mua njerëzit më njohin, më folin, ashtu unë jam, unë s'jam, edhe derisa shejtani t'ja mush mendjen se më të vërtetë është njeri me shumë vlera, pastaj njerëzimi duhet mu sjell rreth tij, kanë nevojë për të, bota sillet rreth tij, edhe kështu pastaj më, edhe nëse dalin vepra të mira prej këtina, është, domethënë, janë të papranuar për arsye se e humb atë nënshtrueshmërinë fillimisht, që me qenë robi i nënshtruar edhe modest ndaj Allahut, sepse Allahu e don modestinë, nuk e don kryelartësinë, as nuk e don vetëpëlqimin, e don modestinë, e don nënshtrimin.